Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Pa humbur kohën, njohim me zhvillimet e ditës. Pa parlament të plot, nuk ka bashkim Europian. Ky ishte mesazhi I prerë që komisioneri për zjerimin në bashkimin Europian, Oliver Vaherli, ju dërgoi paleve politike në Shqipëri. Vaherli zhvilloi një konferencë të përbashkët me kryeministrin shqiptar Edi Rama, me njëherë sa po mbërritin në Rinas. Duam të shohim pa rregullësit apo blerjen e mundshme të votave. Por pas këti procesi na duhen rezultate përfundimtare, u shpre Vaherli, teksa komentoi procesin zgjedhor në Shqipëri. Kur kanë kaluar më shumë se një javë nga zgjedhjet e 25 prillit, komisioneri për zgjerim në Bashkimin Evropian, Oliver Harlevey, as e pretu rezultatet përfundimtare të tyre, megjithatë të bëri të qartë se pa një parlament të plot nuk u mund të ecet drejt Bashkimit Evropian. Nga rina sipas si sodhi sot në Shqipëri, rreth 5000 dozash vaksina Pfizer, Harlevey nuk laj as vëmendjes së zgjedhjet, teksa vuri theksin në dy pika të rëndësishme: hetimin e autoriteteve në pretendimin e vjedhjes së votës, si dhe fillimin e punës nga kuvendi për zbatimin e reformave që janë vendimtare për çelin e rrugës europiane. Ka filluar periudha apelimit, duam të shohim të gjithë parregullësit, qoftë blerjen e mundshme të votave, të ndiqet nga autoritetet gjyqësore, por pas këtij procesi na duhen rezultate përfundimtare. Pas rezultatit do të na duhet që kuvendi të fillojë nga puna e vet shumë shpejt për reformat e Bashkimit Evropian. Pa një parlament të plot, nuk është e mundur që të eci përpara në rrugtimin drejt Bashkimit Evropian dhe ka ende mjaft punë për të bërë. Në rast se konferenca e parë ndërshqiptare do të mbahet në qershor, komisioneri tha se puna jo vetëm që duhet vazhdoj, por do duhet edhe të përshpejtohet vetëm nga qeveria, por edhe kuvendi I ri. Duhet të tregojmë me punë që japin rezultate. Ne po presim rezultatet e procesit të apelimit dhe atëherë shpresojmë që Shqipëria të ecë përpara dhe të punojmë plotësisht për antarësimin në Bashkimin Evropian. Në vijim, fjalën e mori kryeministri shqiptar Edi Rama, I cili për herë të parë para një ndërkombëtari shtriu opozitës dorën për bashkëpunim. Partia Socialiste do ta braktis llogoren e asaj lufte të vjetër, bajate, banale, krejt të panevojshme për vendin, dhe përsa më takon dhe përsa na takon, ne do të fokusohemi plotësisht tek punët e mëdha për cilat jemi votuar, dhe do ta mbajmë dorën të shtrirë pas një ndërprerje propozitën për Partinë Demokratike. Partia Demokratike është e mirëpritur. Kur do qoftë dhe si do qoftë të kthehet me këmbë tokë për të hapur një proces diskutimi. Vizita e komisionerit për zgjerim ka si fokus kryesor ndihmën e Bashkimit Evropian për Shqipërinë për të përballuar pandeminë, si dhe dorëzimin e pjesës së parë të 145.000 vaksinave të Pfizerit të financuar nga Bashkimi Evropian. Sa I përket situatës së pandemisë, e cila ishte edhe një motiv I kryesor I vizitës së tij, komisioneri për zgjerim tha se Unioni ka rekomanduar që të hapin dyert për vendet e Ballkanit, që qytetarët të lëvizin lirisht pasi situata epidemiologjike është përmirësuar, ndërsa kryeministri Rama theksoi se Shqipëria nuk do të vendosë asnjë kush një pengesë për gjithë ata që do duan të vinë në Shqipëri, por një sezon turistik që do të jetë shumë I lehtë sa I shkuari. E ndërsa në lidhje me publikimin e dokumenteve non paper, komisioneri tha se dokumentet të tilla nuk janë të vërteta. Asnjë nga këto non papersat nuk janë të vërteta. Po të ishin të vërteta, do të ishin të shqetësuar sepse sigurisht ripërcaktimi I kufive në Ballkanin Perëndimor I dim të gjithë ku do të na çojë kjo gjë. Nuk besoj se një person serioz do të vinte në Tiranë për të diskutuar dhe në veçantë në këtë rajon. Nuk jemi dakord me asnjë pjesë të saj, nuk mendoj se janë ide të vërteta reale, por mendoj se I shërbejnë disa synimeve të tjera. I kam zili ata që kanë kohë të hartojnë letra të tilla. Ndërsa kryeministri I vendit Edi Rama vijon të jetë I bindur se Schengeni rajonal është vizioni për një Ballkan që shkon drejt europianizmit. Çdo përpjekje për të dhënë çelësa magjik që I hapin dyert e të ardhmes me një trend të lapsit, çon vetëm në ato që kemi parë në të shkuarën e Ballkanit, edhe që nuk duhet përsëritet më kurrë. Në fund të vizitës së tij të shkurtër në Tiranë, komisioneri për zgjerim Oliver Harlevey pati një takim edhe me kreun e Partisë Demokratike Lulzim Basha.
Komisioni i Ligjeve nisi shqyrtimin e kërkesës së 50 deputeteve për shkarkimin e presidentit të Republikës. Presidenca ndërkohë ka dërguar një dokument ku kreu i shtetit i kërkon komisionit të dëgjohet në datën 10 maj. Sipas kreut të shtetit, kuvendi prej 2 vitesh po përpiqet që të godas presidencën, por mes akuzave dhe kritikave që ka për të, u bën thirrje që të mos merren me kreun e shtetit për të hetojnë krimet zgjedhore. Presidenti i vendit Ilir Meta duhet të ishte i pranishëm në mbledhjen e Komisionit të Ligjeve që është zhvilluar ditën e sotme për nismën për shkarkimin e tij, por ai e ka refuzuar këtë ftesë duke listuar një sër arsyesh. Në përgjigjen e tij, 13 faqe Meta ka thënë se nuk i është dhënë asnjë sqarim se pse po thirret dhe letrën e tij duke thënë se është i gatshëm që të vijë me datë të 10, e cila përkon me ditën kombëtare të drejtësisë. Sipas kreut të shtetit, kuvendi prej 2 vitesh po përpiqet që të godas presidencën, por mes akuzave dhe kritikave që ka bërë për të dhe u ka bërë thirrje që të mos merren me kreun e shtetit për të hetojnë krimet zgjedhore. Këtu Meta ka sjellë në vëmendje vrasjen e Pirin Xhuvanit në Elbasian, plagosjen e sekretarit Partisë Demokratike në Kavaj Bledar Rukshtunit në zyrën e tij elektorale, përplasjen mes i partizanëve të Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste në ditën e verës, mosveprimet e prokurorisë për këtë ngjarje, si dhe për Gjithë veprimtaria parlamentare e kuvendit prej më shumë se 2 vitesh tashmë përpiqet të godas veprimtarinë dhe aktivitetin kushtetues të presidentit të Republikës, që për një kohë të gjatë ka qenë dhe mbetet i vetmi institucion kushtetues legjitim dhe i pakapur nga partia në pushtet. Por gjithsesi, nëse ju mendoni se jeni të aftë, jeni në kohë dhe keni ndonjë krim të legjitimitetit dhe dëshironi të zbardhni vërtet krime zgjedhore që disa prej jush aty brenda në kuvend kanë konsumuar apo për të hetuar se përsa autorët e krimeve zgjedhore nuk u dërguan përpara drejtësisë, atëherë me dije kuvendit se mund të filloj këtë proces për mbledhjen dhe vlerësimin e disa fakteve ulëritse, shkruan presidenti Ilir Meta. Në ndryshime nga 49 deputetët që hodhën firmën për të iniciuar shkarkimin e tij, që thanë se me deklaratat e tij Meta krijoi ndasi sociale e politike, dhe nxiti daljen e militantëve në rrugë që terrorizonin qytetarët, kreu i shtetit ka në fakt një tjetër mendim. Presidenti i Republikës për çdo rast, fenomen apo ngjarje që tregon porritje të konfliktit, ka mbajtur qendrime të prera të menjëhershme, me qëllim normalizimin e situatës dhe realizimin e një procesi zgjedhor sa më të qetë dhe në interes të qytetarëve shqiptar, kruan kreu i shtetit. Nisur nga kjo, duke qenë se i ka vënë përpara kuvendit një sër detyrash, ai thotë se i lëkoi kuvendit deri me 10 maj. Për të shprehur me 10 maj, e cila përkon me ditën kombëtare të drejtësisë shqiptare, sa më sipër, dhe duke mbajtur në konsiderat volumin e informacionit që duhet diskutuar, presidenti i Republikës mbetet në pritje të reflektimit dhe përgjigjes suaj për sa më sipër, si do të gatshëm për të takuar, diskutuar e për të shprehur në Komisionin e Ligjeve, edhe pse virtualisht, në datën 10 maj 2021, datë kjo që përkon me ditën kombëtare të drejtësisë shqiptare, përfundon shkresa e dërguar nga kreu i shtetit Ilir Meta. Presidenti dhe Partia Socialiste janë futur në një lojë afatesh kushtetuese për ngritjen e komisionit hetimor. Kreu i shtetit ka kërkuar të japë qëndrimet e tij ndaj majorancës socialiste në datën 10 maj, duke krijuar pamundësi për të vijuar me procedurat. Por me shumicë votash, Komisioni i Ligjeve ka kërkuar kreut të shtetit që të jetë i pranishëm brenda ditës së nesërme. Loja afateve për ngritjen e komisioneve hetimore për shkarkimin e presidentit Ilir Meta ka përfshirë edhe Komisionin e Ligjeve. Madje përfaqësuesi i opozitës në kuvend, Drita Tv, ka kërkuar sqarim për procedurat, pasi sipas tij në afatet aktuale nisma është në shkelje të kushtetutës. Kryetari i Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja ka saksuar se kreu i shtetit ka kërkuar të jetë prezent për të dhënë sqarime, teksa shton se ka edhe 4 ditë afat për nisjen e hetimeve. Për deklaratat se presidenti nuk ka bërë shkelje që kanë sjell pasoja të rënda, socialistët u rikthyen argumenteve të paraqitura në kërkesë për shkarkim. Deputetëve dyshues ministrën e Ulsi Manjës ju përgjigjen me argumentin se nisma është politike, por se edhe gjykata kushtetuese do të vendosë në përfundim. Komisioni i Ligjeve, sipas tij, shqyrtoi procedurën e ndjekur nga propozuesit, pa qartësive për emrin e firmëtarëve. Manja i është përgjigjur duke lexuar një nga një, teksa për të garantuar se komisioni miratohet brenda afateve. Manja tha se afat ndryshëm nga data 10 maj e kërkuar prej Metës, duke krijuar dhe përplasje me Alimadhin, përkatësisht pavarësisht kësaj, me 13 vota pro dhe 1 kundër, presidenti ju la afat të përgjigjet të njëjtën.
Ashtu si çdo vit tjetër, dita e dëshmorëve u përkujtua me një ceremoni zyrtare dhe homazhi në varrezat e dëshmorëve të kombit. Kurora me lule u vendosën tek memoriali në Shqipëri nga kreu I shtetit Ilir Meta, krye parlamentari Gramoz Ruçi dhe krye demokrate Lulzim Basha. Sot 5 maj, dita e dëshmorëve të kombit që kanë dhënë jetën e tyre për liri, demokraci, të drejtat të njeriu, dinjitetin e çdo shqiptari. Në ndërim të kësaj dite, presidenti I Republikës Ilir Meta, kryetari I kuvendit Gramoz Ruçi, kryetari I Partisë Demokratike Lulzim Basha bën nderime në varrezat e dëshmorëve. Presidenti I vendit Ilir Meta në një prononcim të shkurtër për mediat tha se kjo është një ditë e rëndësishme, jo vetëm për të kujtuar të rënit për lirinë e vendit, por edhe për të angazhuar për të bërë më shumë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Në ditën e dëshmorëve dhe të heronjve, në ditën kur udhëheqësi I rinisë antifashiste Qemal Safa dha jetën për lirinë e dheut, kujtojmë jo vetëm Qemal Safën, por kujtojmë Margarita Tulani, Vojo Kushin, Pelat Rexhepin dhe gjithë e gjithë ato bi dhe bijet më të mirat e kësaj toke, që bën sakrificat më sublime për lirin dhe për pavarësin e Shqipëris. Dhe sot është dita vetëm të nderojmë këta heronj dhe heroina të popullit tonë, por I kosisht edhe të angazhohemi që të bëjmë shumë më tepër në mënyrë që qytetarët shqiptarë të gëzojnë të gjithë lirit që u takojnë në vendin e tyre, në dheun e tyre, në mënyrë që Shqipëria të ketë vendin që meriton sa më shpejt në bashkimin e Europian, dhe sidomos që të rinë dhe të rejat e Shqipëris të ketë një tartë në Europian këtu në vendin e tyre. Ndërkohë më herët, nderimet tek memoriali në Shqipëri ka kryer dhe kreu I Partisë Demokratike Lulzim Basha, I cili vendosi një kuror me lule dhe në ndërim të 22 intelektualve të pushkatuar pa gjysh nga diktatura komuniste. Basha gjithashtu për kulmin nderim përpara heroit të demokracisë Azem Hajdari, po sot kreu I Partisë Demokratike vendosi një kuror me lule në ndërim të kapitenit Feti Vogli, I cili ra në krye të detyrës në Afganistan në një mision të Shqipërisë si antar me të drejta të plota të NATO-s. Basha ishte I shoqëruar nga 5 përfaqësues Partisë Demokratike. Mon Spaho, Flamur Noka, Gazmend Bardhi, Belind Këdhici dhe Jorita Tapaku. Ambasada Amerikane në Tiranë ka nderuar ditën e dëshmorëve 5 maj. Në përmes një postimi në Twitter, ambasada shkruan se nderon kujtimin e të gjithë atyre që dhanë jetën për lirinë e Shqipërisë. Mëtej nënvizohet se duhet kujtuar gjithmonë guximi për kushtimi dhe sakrificat e tyre. Në ditën e dëshmorëve shqiptar, nderojmë kujtimin e të gjithë atyre që dhanë jetën për lirinë e Shqipërisë. Le të kujtojmë gjithmonë guximin për kushtimin dhe sakrificat e tyre, shkruhet në postimin e ambasadës amerikane. Partia Demokratike ka denoncuar me emra që sipas tyre kanë vjedhur dhe kanë manipuluar votat në zgjedhjet e 25 prillit. Enkeleda Libeja nga Selia Blu bëri me dije se zgjedhjet e 25 prillit ishi finalizimi I qëndrimit në mënyrë të paligjshme në pushtetin dyshes Rama Doshi. Konkretisht, si pas partiz demokratike, Benet Beqi, Tom Doshi, Mark Froku, Gjon Gjonaj dhe disa personat të tjerë kam blerë vota me 100 euro në puk. Partia Demokratike denoncoi atë që e quan skem kriminale të aleancës së Rama Doshi në zonën e Pukës. Enkeleda Libeaj në një prononcim për mediat nga Selia e Partisë Demokratike tha në krye të skemës kriminale që ndron në Benet Beci, I cili në zgjedhjet e 25 prillit fitoi mandatin e deputetit Partisë Socialiste dhe për këtë spak thotë se është në dieni. Benet Beci, kandidat I Partisë Socialiste në qarkun e Shkodrës. Tom Doshi, kryetar I Partisë Social-Demokrate dhe kandidat në këtë qark, Mark Froku, ish deputet, aleat I Ramës me rekorde kriminale, Gjon Gjonaj, kryetar I bashkisë Puk, dhe disa në punës të tjerë dhe persona privat, kanë vepruar së bashku si një grup I strukturuar kriminal për blerjen e votës me 100 euro për person në zonën e Pukës. Ne kemi vënë në dieni spak se në krye të skemës kriminale që ndron Benet Beci, I cili ka angazhuar në zonën e Pukës
Mark Frokun dhe gjithë lidhjet e tij kriminale të përdorura që nga zgjedhjet e vitit 2013. SPAK nuk bëri asgjë. Nuk bëri asgjë, megjithëse ishte në DNI se në gjegjan të Pukës Mark Froku ka organizuar familjen Luka për blerjen e votave. Në RAP, antarët e familjes Lasku. Në Qerret, administratorin e njësis Martin Përdedaj. Në Qelëz, ka angazhuar për blerjen e votave administratorin e njësis Florin Kolaj, këshiltarin bashkjak Arben Guga dhe shoferin e bashkis Puk Sokol Froku. Në qytetin e Pukës, ka patur disa pika shpërndarjet parave për blerjen e votës, kryesisht lidhje familjare të Mark Frokut apo punonjës në pronat e kryebashkjakut të punës, Gjon Gjonaj. Në Fjerz, skema kriminale e blerjes votave është drejtuar nga Benet Beci në cilësin e drejtorit të keshit dhe nga Vasil Musliu, drejtor i hidrocentralit të Fjerzës. Në Fusharrëz, skema kriminale e blerjes votave dhe shpërndarjes së parave organizohet nga vetë Tom Doshi. Për gjitha këto informacione, SPAK është vënë në DNI dhe ka heshtur. Nëse do të kishte bërë detyrën, do të kishte zbuluar se pikërisht në këtë zonë, pak orë para zgjedhjeve, policia ka kapur në flagrancë një furgon të Partisë Socialiste që shpërndante para dhe është urdhëruar nga eprorët të lihet i lirë me njëherë. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka zhviduar një tjetër takim me fokus në zgjedhjet e 25 prillit dhe këtë herë me ambasadoren e Francës në vendin tonë Elizabeth Barsac. Takimi u zhvillua në Selim Blu dhe mësohet të është diskutuar pikërisht për procesin zgjedhor të mbajtur të kontestuar tashmë nga opozita. Burime për Drita Televizion bëjmë dije se Partia Demokratike ka vijuar me denoncimin tek ndërkombëtarët në lidhje me procesin zgjedhor, që sipas tyre është manipuluar dhe ka patur shitblerje votash nga Partia Socialiste. Ndërkohë kujtojmë që Basha ka zhvilluar në dy ditët që lan pas takime me krerët e degëve në rrethe dhe deputetet e dal nga 25 prilli, ku dhe ka kërkuar që të gjithë të kërkojnë fakte që nxjerrin zbuluar manipulimin e Partisë Socialiste. Komiteti Teknik i Ekspertëve përditësoi rregullat për përballimin e pandemisë së COVID-19. Komiteti i Ekspertëve vendosi heqjen e karantinës 14 ditore për emigrantët e Greqisë dhe Maqedonisë së Veriut. Ndërkohë që për herë të parë që nga fillimi i pandemisë, Komiteti i Ekspertëve në bashkëpunim me Ministren e Shëndetësisë kanë vendosur hapjen auditoreve të universiteteve për konsultime dhe gjatë periudhës së provimeve. Nisur nga ulja e rasteve të infektimeve dhe incidencës së COVID-19, Komiteti Teknik i Ekspertëve ka vendosur që të hapen auditorët e universiteteve vetëm për provime dhe konsultime, si dhe të hiqet karantina 14 ditore për emigrantët nga Greqia dhe Maqedonia e Veriut. Ka patur një mbledhje në ditën e sotme dhe ka rivlerësuar masat e marra disa javë më parë. Ka bërë një vlerësim të situatës në dy vendet fqinje, në Maqedoninë e Veriut dhe në Greqi, ku në dy javët e fundit vihetre edhe një tendencë e uljes së infektimeve, dhe gjithashtu duke qënë se dhe periudha e festimeve të Pashkëve, ku dhe risku i lëvizjes së shtuar të qytetarëve ishte pra më i madh, ka vendosur heqjen e masës së karantinës 14 ditore me Greqinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në vijim po të vlerësimit të situatës epidemiologjike, me kërkes të Ministrisë së Arsimit, Rinisë dhe Sporteve, do të lejohet hapja e auditorve të universiteteve vetëm për procesin e konsultimeve dhe sezonin e provimeve. Ka qenë vetë Ministrja e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu, e cila nga konferenca për shtyp me Komitetin Teknik të Ekspertëve thasë se do të vijojnë të mbetet në fuqi masat e tjera anti-Covid në mënyrë që situata të mbahet nën kontroll. Vijojnë të mbetet në fuqi rregullat e tjera për sa i përket ndalimit të grumbullimeve, si dhe orët e kufizimit të lëvizjes, që do të mbetet ora 22 deri në orën 6
të mëngjesit. Shefja e Departamentit të Sëmundjeve Infektive në Institutin e Shëndetit Publik, Silva Bino, shprehur se thuaj se në të gjitha bashkitë e vendit ka ulje të incidencës. Pjesa më e madhe e vendit paraqet ulje të incidencës në të gjitha bashkitë. Ajo që ka është e rëndësishme është që ne kemi arritur një pik të pozitivitetit që shkon deri ndën 5%, pra që është një element tepër i rëndësishëm në këtë moment që flasim, pra gjatë gjithë kohës së pandemisë. Bashkitë më dha ku incidenca ka pasur rritje janë ajo e Lezhës dhe e Kukësit dhe disa bashkitë të tjera të vogla. Duke folur për fushatën e vaksinimit e cila po ecën me ritme të shpejta, Bino tha se deri në fund të vitit mund të jemi një vend me mbulesë të lartë vaksinale. COVID-19 ka marrë një tjetër jetë në radhët e artistëve në vend. Aktori Guljel Mradoja nuk ja doli që të fitonte betejën me koronavirusin. Pri gati një muaj ishte infektuar me COVID, ku gjendja e tij u përkeqësua dhe përpasoi një ditë më parë ushtrua tek spitali Shefqet Ndroshi, por nuk ka mundur ta luftoj këtë virus të pabesë. Lajmi është konfirmuar nga djali i tij, pianisti Red Radoja, teksa shkruan edhe disa fjalë të ndjera për baban e tij që nuk jeton më. Pas disa ditëve betejë në spitalin me virus COVID-19, ka ndruar jetë në moshën 75 vjeçare aktori shqiptar Guljel Mradoja. Artisti u shua në mëngjesin e së mërkurës në 5 maj në spitalin Shefqet Ndroqi në Tiranë, ku u transferua në gjendje të rënduar shëndetësore nga spitali Durrësit. Ai prej ditësh ishte intubuar, por nuk mundi të mbijetojë. Njoftimin për ndarjen nga jeta e bëri publik i biri Redi Radoja përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Punofsh në paqe babi, do ndrin sytë të humbi ballin e vajzë. Djalit, mbesave dhe nipit të vogël, edhe lidhja e shkrimtarëve dhe artistëve Shqipërisë për dhimbjen për ndarjen nga jeta të kolozit të artit shqiptar aktorit Guljel Mradoja, duke u shprehur ngushëllime familjarëve dhe miqve të tij. Miqtë e artistit disa ditë më parë lëshuan një thirrje në rrjetet sociale teksa aktori ndodhej i shtruar në reanimacionin e spitalit të Durrësit për një muaj. Skenaristi Bashkim Zehaj i kërkoi qeverisë që të ndihmonte aktorin për një shërbim të specializuar jashtë shtetit, ndërkohë Radoja nuk ishte përfshirë as në skemën e vaksinimit të personaliteteve për shkak të fashës së moshës. Guljel Mradoja lindi në Shkodër në korrik të vitit 1945, pas përfundimeve të studimeve të larta në Institutin e Lartë të Arteve për Dramaturgji në vitin 1972. Ai u angazhua si aktor profesionist në shumë skena teatrore në vend. Mradoja numëron në më shumë se 30 role të kinematografisë shqiptare, ku ndër më të spikaturit është ai Petronini Luarasit e filmit Kush vdes në këmp, apo dhe Te gjurma, Mësoj Toria, Kthimi i ushtrisë së vdekur, Kolonel Bunker e tjerë. Aktori ishte i nderuar dhe me titullin artist i merituar. Presidenti i vendit Ilir Meta ka dhënë mesazhin e tij për ndarjen nga jeta të aktorit Guljel Mradoja përmes një postimi në rrjetin social Facebook. Meta shkruan se mori lajmin e ndarjes nga jeta të artistit me pikëllim të madh. Ai shkruan se me veprën e tij laj gjurmë të përhershme në trashëgiminë tonë artistike. Fal interpretimeve virtuoz, talentit dhe mjeshtrisë së radhë artistike, Guljel Mradoja u dha përjetësin personajëve të ti, duke lartësuar dhe përfajsuar dinsi shtartin shqiptar, a isa me të drejtë mund të thuhet se kinematografia shqiptare humbi sot Petronini Luarasin saj, që aq mjeshtërisht ai e sodhi në film Kush vdes në këmp, ashtu si kundër do tjeti paharuar për të gjithë dhe edhe dhjetra personajët të interpretuara për ti për shumë dekata, shkruan presidenti i vëndit në postimin e ti. Ndërsa kryeministri i vëndit Edi Rama jep lamtumirën e fundit miku të ti aktorit Guljel Mradoja. Lamtumir i dashur mik, shkruan Rama përmes një postimi në rrjetin e tij social Facebook, duke shoqëruar dhe me një foto të artistit. Ministria e Shëndetësisë deklaroi se nga 2851 testime të kryera kanë rezultuar pozitiv me koronavirus edhe 92 raste të reja, ndërkohë që është raportuar për një humbje jete nga koronavirusi për 24 orët e fundit. Gjithashtu ministria bëri me dije se me rezultate pozitive është paraqitur dhe situata në spitalet COVID. Ministria e Shëndetësisë në komunikimin e fundit publikoi bilancin e regjistruar në vend nga koronavirusi. Sipas këtij njoftimi në 24 orët e fundit janë kryer 2851 testime nga të cilët kanë rezultuar pozitiv 92 qytetarë. Rastet pozitive më së shumtë u identifikuan në këto bashki: 24 raste të reja në Tiranë, 13 raste në Shkodër, nga 5 raste në Devoll, Elbasan dhe nga 4 raste në Korçë dhe Vlorë. Ndërkohë deklarua se numri total i viktimave
nga COVID-19 ka shkuar tashmë në 2403, pasi në 24 orët e fundit nuk e ka fituar betejën me COVID-19 një qytetar. Dhe bëhet fjalë për aktorin Guljem Radoja. Ndërsa sa I përket situatës në spitalet COVID aktualisht rezulton se po trajtohen 112 pacient, 10 paraqiten në terapi intensive nga të cilët 7 pacient janë të intubuar. Në 24 orët e fundit janë shëruar dhe 842 qytetar nga viruse, duke çuar numrin të shëruarve në 113.468 që nga fillimi I epidemisë. Shqipëria ka aktualisht 15.528 vatra aktive të virusit, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 131.419. Kosova ka vejuar të shënoj një rënje të shifrave nga COVID-19 duke treguar se situata për shkon drejt përmirësimit. Bilanci për 24 orët e fundit nga autoritetet shëndetësore u paraqit me 4 viktima, 153 raste të reja pozitive, si dhe 310 pacient të shëruar plotësisht nga viruse. Instituti Kombëtar I Shëndetit Publik bëri të ditur se gjatë 24 orëve të fundit sërish 4 qytetar nuk e kanë fituar betejën me koronavirusin dhe tashmë Kosova numëron në total 2195 viktima nga viruse. Bëhet fjalë për një 79 vjeçar nga komuna e Gjakovës, një 78 vjeçar nga Mitrovica, një 83 vjeçar nga Prizreni dhe një 73 vjeçar nga Viti. Në 24 orë janë testuar 1474 qytetar, prej të cilëve ka rezultuar 153 raste të reja pozitive. Komunat e cilësuara si vatrat e infeksionit janë Prishtina me 35 raste të reja, Ferizaj 17 raste, Peja 14 raste, Gjakova 13 raste, Kaçaniku me 11 raste, si dhe Gjilani me 10 raste. Gjatë 24 orëve të fundit janë shëruar dhe 310 pacient nga viruse, duke çuar kështu numrin total të shëruarve deri më tani në 96322. Kosova ka aktualisht 8.327 vatra aktive të virusit, ndërsa raste pozitive në total janë tashmë 105.864. Ka nisur zyrtarisht procedimi penal për dy zëvendës drejtorët e policisë në Elbasan dhe për patrullën e policisë për vrasjen e Pierin Gjuvanit nga shërbimet për çështjet e brendshme dhe ankesat. Burime bëjnë të ditur se janë mbi 10 punonjës policie dhe dy zëvendës drejtorët që janë nën hetim nga SHÇB-a. Dy drejtuesit në momentin e vrasjes kanë qenë në vendngjarje. Shërbimi për çështjet e mbrojtshme dhe ankesat ka nisur zyrtarisht procedim penal mbi dy zëvendës drejtorët e policisë në Elbasan dhe për patrullën e policisë për vrasjen e Pierim Çuvanit. Hetimet për rastin po kryen në bashkëpunim me prokurinë e Elbasanit. Dy drejtuesit në momentin e vrasjes kanë qenë në vendngjarje. Burimet bëjnë me dije se janë mbi 10 punonjës policie dhe dy zëvendës drejtorët që janë në hetim nga SHÇB-a. Përplasja me armë që u mbyll me një viktimë dhe katër plagosur, mes të cilëve edhe një efektive policisë së shtetit u regjistrua në prag të zgjedhjeve të 25 prillit. Viktimë mbeti Pierin Çuvani, një personazh I njohur I qytetit dhe I akuzuar nga Partia Demokratike si një prej eksponentëve Partisë Socialiste të përfshirë në përplasjen e dhunshme të 14 marsit në Elbasan. Të plagosurit u identifikuan si Emilian Prenga 39 vjeç, Pavlo Vuskani 50 vjeç, Eltion Bodinaku 32 vjeç dhe dhëndri I Pierin Çuvanit. Nga të shtënat me armë, e plagosur ka mbetur dhe efektivja e policisë Gjensila Sota, 27 vjeç. Autori dyshuar është Arbër Papleka, ishte efektiv I forcave speciale të policisë së shtetit, I angazhuar me siguri në shtapin elektoral Partisë Demokratike në Elbasan. Disa orë pas ngjarjes, ai u vetorzua në Tiranë, ndërsa në dëshminë e parë deklaroi se kishte vepruar në kushtet e vetëmbrojtjes, pasi u qëllua nga pala tjetër. Komisioneri për zjerimin Oliver Vaherli nuk përjashton mundësinë që Shqipëria të ndahet nga Maqedonia e Veriut në negociatat për antarësimin nëse Shkupi nuk I zgjidh mosmarrveshjet me Bullgarinë. Sipas komisionerit, Shqipëria e ka përmbushur kushtet dhe bisedimet kanë mbetur peng I mosmarrveshjes së Maqedonisë së Veriut me Bullgarinë. Gjatë vizitës së tij në Shkup, Komisioneri për zgjerim I Bashkimit Evropian Oliver Vallehei deklaroi se nisja e bisedimeve të antarësimit në BE
varet nga marrëveshja e Maqedonisë së Veriut me Bullgarinë. I pyetur lidhur me gjasat që Maqedonia e Veriut i filloi negociatat në BE në qershor, Varlehej ka thënë se kjo kërkon pëlqimin e të gjitha vendeve anëtare të Unionit. Është një pyetje e vështirë, ne ende duhet të punojmë shumë, ne nuk jemi aty ku duhet të jemi tani. Të gjitha vendet anëtare duhet të bien dakord. Kjo do të thotë se do të duhet të gjejmë një zgjidhje në lidhje me Maqedoninë e Veriut, ka thënë Varlehej. Ai nuk e parashtoi mundësinë që Shqipëria të ndahet nga Maqedonia e Veriut, apo e paratinis bisedimet e antarësimit në BE, edhe pse zyrtarë të lartë europian disa herë kanë theksuar se dy shtetet duhet në blok të hapin bisedimet e antarësimit. A është e mundur të ndahen dy vendet? Ky proces bazohet në merita dhe nëse shikoj arritjet e Shqipërisë, shoh se ata i kanë përmbushur të gjitha kushtet. Nëse nuk ka marrëveshje në lidhje me Maqedoninë e Veriut, mund të vijë ai moment kur do të duhet ta shqyrtojmë këtë opsion. Shpresoj që kjo të mos ndodhë. Sot kemi pasur bisedime shumë të rëndësishme me kryeministrin dhe kemi rënë dakord që duhet të bëjmë përparim, ka deklaruar Varlehej. Në një deklaratë me shkrim të qeverisë në Shkup, është thënë se në takimin me komisionerin Varlehej është diskutuar për zhvillimet aktuale në procesin integrimit të vendit në BE dhe me këtë rast kryeministri Zaev ka theksuar se Maqedonia e Veriut është e gatshme dhe e hapur për të gjetur një zgjidhje të përbashkët me kontekstin me Bullgarinë. Bullgaria në nëntor të vitit 2020 ka bllokuar nisjen e bisedimeve të antarësimit të Maqedonisë së Veriut me BE-n, duke e kushtëzuar me arritjen e marrëveshjes në lidhje me kërkesat e saj për identitetin dhe gjuhën maqedonase. Sofia nuk e konteston identitetin Maqedonas, por kërkon nga Shkupi që ta pranojë që gjuha është identiteti, kanë rënë bullgare. Dy shtetet kanë arritur një marrëveshje për fqinjësi të mirë më 2 gusht të vitit 2017, por marrëveshja ka thelluar dallimet për shkak të interpretimeve të pjesëve të saj dhe mos definitimin të duhur. Bisedimet mes dy vendeve ka vazhduar në nivel të ekspertëve për çështje kontestuese, por ende pas një epilog konkret. Eci me të tjera informacione. Miroslav Lajçak, përfaqësuesi special i Bashkimit Evropian për Dialogun Beograd-Prishtinë dhe Karl Bildt, ishi dërguari special i Kombeve të Bashkuara për Ballkanin, thanë se rënja e ndikimit të BE-s është arsyeja kryesore për planet e rrezikshme që hidhen për të rishikuar kufijtë në rajon. Diplomatët argumentuan se lojtarët e tjerë ndërkombëtar po bëhen më të fortë në Ballkan dhe BE-ja po bëhet më dobët. Diplomatët Europian Miroslav Lajçak dhe Karl Bildt thanë se vonesat e BE-s për antarësimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor ishin një arsye për shfaqjen e sugjerimeve shumë të rrezikshme për ndryshimin e kufive në rajon. Në një panel diskutimi të titulluar Geopolitical Gambles in the Balkans, Lajçak dhe Bildt shprehen shqetësimin në lidhje me të dy të ashtu quajtorët non-papers, njëra prej të cilave pretendohet se mbante autorsinë e kryeministrit sloven Janez Janša dhe tjetra nga Franca dhe Gjermania, gjë që është mohuar nga këto dy shtete. Kur ne BE-ja krijuam një boshllëk në rajon, të tjerët po vinë me ide të tjera. Nëse nuk jemi serioz me planin A, antarësimin në BE për shtetet e Ballkanit, do të vinë njerëz të tjerë me një plan B, dhe kjo është pikërisht ajo për të cilën flitet në non-paper, deklaroi Lajçak, emisar special i BE-s për dialogun Kosovë-Serbi. Bildt ishte dakord me këto konstatimet e Lajçakut. Nëse plani A nuk funksionon, i cili humbi besueshmërinë për BE-n, atëherë kur kemi planin B. Non-papers dalin në tryezë, tha Bildt. Ai gjithashtu i përshkoi sugjerimet për rishikimin e kufive si shumë të rrezikshme. Të gjithë po thonë se nuk janë dakord me non-papersët, por të gjithë ata janë marrë me Ballkanin e dinë se ka mjaft njerëz rreth këtyre non-papersët, tha ai. Bildt argumentoi se lojtarët e tjerë ndërkombëtar nuk po bëhen më të fortë në Ballkan, por BE-ja po bëhet më e dobët. Nuk është se Rusia, Turqia dhe të tjerë janë aktorë të fortë në Ballkan, por nëse BE-ja bëhet më e dobët, të tjerët mund të bëhen më të fortë nga përkufizimi pa qenë veçanërisht të fortë, tha ai. Paneli i diskutimit u organizua nga Instituti Italian për Studime Politike Ndërkombëtare, ISPI, dhe u moderua nga Tim Gjuda, korrespondent i Ballkanit për The Economist dhe president i bordit të BIRN.
Presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić ka porositur autoritetet në Kosovë duke i lutur që të mos e padisin Serbinë për gjenocid. Unë kërkoj shqiptarëve nga Kosova që të mos e bëjnë një gjë të tillë, ka thënë Vučić me një dozë kërcënimi. Ai tha që ndërkombëtarët që po deklarohen se janë kundër ndryshimit të kufijve, nuk e thonë të vërtetën, sepse pikrisht ata janë për ndryshim kufijsh por vetëm të Serbisë. Presidenti Serb Aleksandar Vučić tha sot se parlajmërimi i Kosovës për të dorëzuar një padi për genocid kundër Serbisë në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë është parlajmërim që nënkupton fillimin e bashkimit të Kosovës me Shqipërinë. Apo kërcënoni Serbinë me procese gjyqësore për genocid, ju mund ta bëni atë vetëm përmes një shteti tjetër, përmes Shqipërisë dhe kjo do të nënkuptoj fillimin de facto të bashkimit me Shqipërinë. Unë nuk kërkoj shqiptarëve nga Kosova të mos e bëjnë një gjë të tillë këtë, tha Vučić në një dozë kërcënimi. Ai gjithashtu u bën thirrje atyre që, siç thot ai, vazhdojnë të kujdesen për Prishtinën si fëmijën e tyre, të mos e bëjnë këtë. Ai shtoi se ndërkombëtarët gënjejnë kur thonë se janë kundër ndryshimit të kufive. Kur dëgjoni reagimet e njerëzve nga jashtë dhe deklaratat e tyre se janë kundër ndryshimit të kufive, ju e dini se ata po ju gënjejnë hapur dhe se ata nuk janë në favor të ndryshimit të kufive të Serbisë, tha Vučić. Madje ai ka vazhduar më tej duke akuzuar ndërkombëtarët se ndërhyrja e tyre në Ballkan, në veçanti në Serbi, ishte e gabuar. Dhe pastaj ata deklarojnë se kjo ndodhi për shkak të një katastrofe humanitare. A nuk kemi të bëjmë me një katastrofë humanitare në Siri, Afganistan apo Irak? Megjithatë, ju nuk e ndat Basrën nga Iraku ose Homsin nga Damasku. Ju i bëni një gjë të tillë vetëm Serbisë. Serbia është e suksesshme vetëm pa Kosovën dhe fuqitë e mëdha kanë bërë gjithmonë të njëjtën gjë. Ata duan bashkimin kundër serbëve, tha presidenti. Qeveria e Kosovës planifikon të ngrejë padinë në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë ndaj Serbisë për krimet dhe negocid gjatë luftës, deklaratë dhënë nga vetë kryeministri Albin Kurti në fjalën e tij të parë në kuvent pasi mori pozitën e shefit të qeverisë. Do të ecim me të tjera informacione, do të vëmë lajmet nga bota. Nga gjysma e 2 të majit, Italia do të rihapet për turistët, tha kryeministri italian Mario Draghi, duke njoftuar se do të jetë mundur të udhtohet anëmbanë vendit me një pasaportë të gjelbër të ndërkombëtare. Synimi i kësaj pasaporte të gjelbër të europiane është të ofrojë atyre që duan të vinë në Itali rregulla të qarta dhe të thjeshta për të garantuar siguri maksimale. Pas mbi 14 muaj mbyllje të kufive, Italia informon se më datë 15 maj do të hapë sezonin turistik për çdo turist nga çdo vend i botës që dëshiron të vizitojë këtë vend. Do të mjaftojë me leje kalimi specifik që paraprin patentën shëndetësore të Bashkimit Evropian, që pritet të jetë disponueshme në fund të muajit qershor 2021. Këtë lajme ka dhënë kryeministri italian Mario Draghi gjatë punimeve të samitit të vendeve të G20, që një ditë më parë u zhvilluan në Rom në presidencën italiane. Qytetet tona, plazhet e malet tona do të hapen e ju mikpresim, u shpreh kreu i ekzekutivit italian. Ka ardhur momenti, tha ai, që të prenotoni pushimet tuaj në Itali. Italia ka vendosur të mos pres aprovimin e patentës së gjelbër të europiane, që pritet të jetë gati në gjysmën e dytë të muajit qershor, por të ofrojë rregulla të qarta të thjeshta për turistët e të garantojë një siguri maksimale në shëndetin publik. Çdo turist që do të dëshirojë të vizitojë Italinë nga çdo vend i botës pas datës 15 maj është i lirë ta bëjë, me kushtin e zbatimit të disa rregullave. Prezantimin në pikën kufitare të një dokumenti që vërteton se ka kryer të dy dozat e vaksinës anti-Covid, autorizuar nga Agjencia Evropiane e Barnave, të certifikojë shërimin nga Covid në rast se ka qenë i infektuar dhe një tampon me një rezultat negativ brenda 48 orëve para udhëtimit. Turizmi vazhdon të mbetet një ndër sektorët më të goditur nga pandemia, me një rënje në 73% në nivel global e humbjen e 62 milion vendeve të punës. Rinisja udhëtimeve dhe turizmit është thelbësore për rimëkëmbjen e ekonomisë globale, theksohet në dokumentin e dal nga samiti i vendeve G20 në Rom. Ndoshta një nga çiftet më të njohura, të pasura dhe të admiruara në botë tashmë është ndar. Bill dhe Melinda Gates kanë deklaruar divorcin që jep fund martesës së tyre prepothuajse 3 dekadash. E ndërsa tashmë mediat e huaja po flasin për një marrëveshje të fshehtë mes çiftit, në marrëveshje thuhej se shefi Microsoft kishte të drejtë të kalonte çdo vit një fundjavë me ishtë dashurën sipërmarrëse Ann Winbald.
Ndarja e çiftit miliarder Bill dhe Melinda Gates ka sjellë në qendër të vëmendjes edhe një herë jetën e çiftit dhe marrëdhëniet e tyre të mëparshme. Bill dhe Melinda Gates kanë pasur një marrëveshje prej dekadash që shefi Microsoftit mund të pushonte për një fundjavë të gjatë në plazh çdo vit me ish të dashurën e tij sipërmarrëse. Marrëveshja e çuditshme doli në pa, tani që nga çiftet më të pasura në botë po divorcohen pas 27 vitesh së bashku dhe pasi ndërtuan një pasuri prej 130 miliardë dollarësh. Bill 65 vjeç dhe kapitalistja sipërmarrëse Ann Winbart 70 vjeç ishin të lidhur në vitet 80, por u ndan në 1987, të njëjti vit kur u takua me gruan e ardhshme Melinda. Ann thuhet se ishte më e gatshme për martesë se Bill, pasi ai punonte ditë e natë për të ndërtuar perëndorin e tij miliarda dollarësh të Microsoft. Sidoqoftë, çifti mbajti një misi edhe në vitin 1997 në Time Magazine. Bill i tha, kur isha duke menduar për martesën me Melinda, unë thira Ann dhe kërkova miratimin e saj. Ajo e pranoi martesën e tyre dhe ishte dashuruarit me bekimin e Melinda i vazhduan pushimet e tyre vjetore. Dyshja rratisëshin çdo pranverë dhe kalonin pushimet në plazh. Ann tha, ne mbajmë mendimet tona për botën dhe veten tonë. Bill dhe Ann u takuan për herë të parë në 1984 në një konferencë kompjuterike Bear Roser Esserth Dyson. Ndërsa ishin në qytete të ndryshme, ata filluan të shkonin në takime virtuale, duke shkuar për të parë në të njëjtin film në të njëjtën kohë dhe duke folur për të në celular. Ajo madje bindi atë që të ndalonte të hante mish për një kohë të shkurtër. Ata u ndan 3 vjet më vonë. Dyshja madje u morën në biznes së bashku dhe më 1999 Bill bashkëpunoi me Ann në Hunter Winbald Venture Partners. Ann është martuar me hetuesin privat të San Franciscos, Edward Alex Klein. Klein është vëllai i vogël i aktorit Kevin Klein. Bill dhe Melinda të dy postuan të njëjtë deklaratë të përbashkët në lidhje me divorcin e tyre në Twitter të hënën, e cila lexonte: "Pas një mendimi të madh dhe shumë punë, ne kemi marrë vendimin për t'i dhënë fund martesës sonë. Gjatë 27 viteve të fundit ne kemi rritur 3 fëmijë të mrekullueshëm dhe kemi ndërtuar një fondacion që punon në të gjithë botën për t'i mundësuar të gjithë njerëzve të bëjnë jetë të shëndetshme dhe produktive. Ne vazhdojmë të punojmë me atë mision dhe do të vazhdojmë të punojmë së bashku në fondacion. Por nuk besojmë më se mund të rritemi së bashku si çift në këtë fazë të ardhshme të jetës sonë. Ne kërkojmë hapësirë dhe privatësi për familjen tonë, ndërsa fillojmë një jetë të re." Në letrat e paraqiturat në shtetin e Washingtonit, Melinda, 56 vjeç, e përshkoi marrëdhënien e tyre si të prishur në mënyrë të pakthyeshme. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë më takofshim.